Shikoj që njerëzit kanë heron të ndryshëm, ja të tregoj për ta mbyllur, një rast me Nipin tim të vogël, është një anglez i vogël, 9 vjeçar, po konkuronte për marrë pjesë në një shkollë ditën tjetër, siç funksionon ka konkurset në Angli. Dhe kur e pyetën që çfarë ka ai për të dhënë, çfarë ka ai më shumë se fëmijët e tjerë që kërkonin gjithashtu të ishin pjesë e shkollës, aty kolegji, ai tha, "Po, unë jam shqiptar." Para vetë të thuash tani të krenohesh në Londër, ndërsa ai anglez, do të thuash që unë jam shqiptar, kur ka shumë pritet për shtëpitë barit, pritet ai shumë për kriminalitetin, jemi targetuar si e keqja e anglisë. Ky fëmijë vogël tha jam shqiptar dhe me njerë qeshëm mësuesit dhe pyetëm pa tregon e shqiptar të famshëm, me cilët ti mburesh, na trego. Ai thon patjetër, të gjithë shqiptarët janë të famshëm, po ju thon tre. Kryeministri i Australisë, Skënderbeu, teza ime. Shqiptarët nuk e pyetën kush është teza, sa me siguri ka kujtuar shëndërresën. të gjithë kanë rënë të tyre.